Por të gjithë dua të dinë se si do tjetë moti në ditët e festave. Kam edhe specialistën e IGEO-m në këto momente, zonjën Anira Gjoni. Zonja Gjoni, përshëndetje. Përshëndetje. Si janë temperaturat sot, si do tjetë moti nesër dhe më pas do të pyes për natën e ndryrimit viteve dhe për ditët në vijim? Atëherë, temperaturat do të vazhdojnë përgjatë këtyre ditëve të jenë në të njëjtat vlera, ashtu siç kanë qenë edhe gjatë këtyre ditëve të fundit. Për nesër presim që temperaturat në minimale të zbresin në 7 gradë maksimale të 10, zonat kulta 5 gradë maksimale të 10, minimale 1 gradë dhe maksimale të 10 gradë. Për gjatë gjithë këtyre ditëve, pra deri me datën 31, presim që të jenë në rreth këtyre vlerave, është një mot i qëndrushëm, me temperatura të ngrohta për stinën e dimër, dhe natën e ndryrimit të viteve me datën 31, në mbazdite presim që të kemi veshje të dobta lokale në formën e shiut, por jo problematike. Pra me datë 31 do të kemi reshje lokale në ku? Edhe lokale. Edhe në kryeqytet apo në pjesën veriore dhe juglindore të vendit? Edhe në kryeqytet mund përfshihet pak, po në kryesisht zonat malore i marrin këto sasi. Janë të dobta dhe lokale. Natën e ndryrimit viteve në pjesën më në zonat juglindore më të thella, ku e kam fjalën për fshatrat turistik, edhe në pjesën veriore, do të ketë vetëm rreshje shiu, nuk do të ketë rreshje të bore? Në lartësit mbi 1000 metër mund të jenë kombinuar edhe në formën e dëborës, por nuk presim që të kemi atë mantelin e bardhë të dëborës që mund të na shoqërojë gjatë ndryrimit të vite. Gjithsesi, 31 dhjetori do të jetë me rreshje shumë të ulta, çka do të thotë që do të kemi padyshim një mot të qëndrueshëm. Do jenë temperaturat të ngrota për fund vitit. Po, kështu edhe data 1 dhe 2 besoj do të kemi diell. Po, do kemi një rritje me prej 2 gradësh me datën 1 dhe pra do tjetë moti i ngrotë. Dhe janari presim që tjetë një muaj më i ngrotë se sa mesatarët normale, do tjetë qëqëruar me reshje në formën e tjo të herë të herë. Pra, muaj një janar, krasuar me një vit më partë, të kemi më të ngrotë? Po, presim që tjetë më i ngrotë. Presim që tjetë në vlera si ato minimale dhe maksimale të jenë më të ngrota se sa duhet jetë normalisht janarë. Po në krasi me këto ditë që pokalojmë, me dhjetorin? Do tjenë paka shumë në vlerat e dhjetorit, ndoshta dhe 2 gradë më shumë. Ndërkoj që janarin do të kemi më të qetë dhe në pas do të mendohet ndoshta për shkurtin, të shojmë se si do tjetë, edhepse quhet ndryshe si muaj brisht. Po, është akoma herët. Është akoma herët. Okej, zonja Gjoni, unë ju falenderoj për këto informacione, ishte kënaqësi, do t'jemi edhe herë të tjera së bashku. Falenderit për informacionet, sepse ishin shumë të rëndësishme, duke qënë që jemi në prag festash, e sidomos 31 dhjetori, që është edhe nata e ndryrimit të viteve. Falenderit. Falenderit.